إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Allahu Azza wa Jall e falenderojm, prej ti falë dhe ndihmë kërkojm, salavatet dhe selamat i adërgojm Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojm Allahu Azza wa Jall që na ka bërë pjesëtar të kësaj fe dhe të këtij dini, fe dhe din që ka emrin dini Islam, e cila bën dobi në momentin dhe në çastin që zbën dobi malli as e vladi. Ku Allahu Azza wa Jall na kalon mrekulli të shumta e të panumërta para nesh që i shohim e që nuk i shohim, vetëm me një qëllim që neve të na shtohet dhe të na rritet imani dhe besimi dhe nënshtrimi kundrejt madhërisë madhe dhe absolute të Allahut subhanahu wa taala. Nga këto mrekulli është edhe mrekullia e pranverës që Allahu subhanahu wa taala ngjall dhe gjelbëron çdo sen pasi që ishte e thatë dhe e shkret. Për kështak thot Allahu subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Thot dhe nga mrekullit dhe argumentet e Zotit që i kalon në tokë se Allahu ta mundson që ta shohish tokën të thatë e të shkret, të lëndë, të mazdore, pasi që dimri ka tha dhe ka shkretu çdo send. E thot Allahu dhe na kur ja zbresim kësaj tokë ujin e shes se kjo tokë rinë gjallët dhe banë në revolucion në vete që çdo send gjelbëron dhe çdo send e në gjallë. Kjo është nga mrekullitë Allahut Azza wa Jall që ne ka mundësu që t'i shohim me dy sytë e ballët që ne ka dhonë në trupin tonë, vetëm me një qëllim që neve të na shtohet imani dhe besimi dhe në këtë formë ta falenderojmë sa më shumë Allahun Azza wa Jall për mirësitë dhe begatitë që ne ka dhonë. Dhe gjithë kjo neve duhet që të na shëndrojë në falëndërues që Allahu ringjalli dhe ngjalli çdo send pasi që ishte e thatë dhe e shkretë. Për këtë shkak thot Allahu subhanahu wa taala yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Thot Allahu është ai i cili krijon gjërat pasi që ata nuk kanë ekzistuar dhe e bën njerin dhe gjërat të vdekura pasi që ishin të gjalla, dhe thot wa yuhyil arda ba'da mawtaha wa kadhalika tukhrajun. E Allahu pasi që përmend vdekjen që është gjë dhe çështje abstrakte e padukshme dhe papashme, përmend çështjen e tokës dhe thot dhe kjo puni ngjan sikur se tokën kur Allahu e ringjall dhe e bën të gjallë dhe të gjelbëron pasi që ajo ishte e thatë dhe e lënë të mazdore, dhe thot në fund wa kadhalika tukhrajun. E gjithë pointa është këto, dhe thot dhe kështu ju do të ringjalleni dhe do dilni para Zotit për dhënë hesap dhe llogari për të mirat apo të këqijat të cilat i jadën billa i keni bo. O vëllezër, i gjithë ky gjelbërim, e gjithë ky e mirë duhet që të na shërben për ta madhëruar dhe falëndëruar Allahun subhanahu wa taala, dhe atij të bëhemi robër të sinqertë e të nënshtruar në formë të plotë e të dinjshme pa asnjë farhamende. E jo e gjithë ky gjelbërim që neve të na shëndron në gjinasharën mëkatar, e jo kjo e mirë dhe kjo verë dhe ky nxeth neve të na shëndron në gjinasharë duke u zhvejt dhe duke shplua uretet e tona, qofshin ato meshkuj apo femra. O vlezër, jo nuk guxon që besimtari këtë gjelbrim dhe këtë mirësi dhe këto mrekulli dhe argumente që i ka para vete të i shfrytëzon për të bërë padrejtësi tek njerëzit, për t'u marr njerëzve tokën, për t'u marr dhe uzurpu njerëzve begati që Allahu ka bërë nasip, duke lakmu për gjelbrimin me të patë drejtë. Për këtë shak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e lutte Allahun subhanahu wa taala i drejtoheshte në këtë formë dhe thonte: O Zot, Allahumma ij'alil Qur'ana rabi'a qulubina. Ka thonë: O Zot, bane Kur'anin pranverë e zemrës tonë.
Banë Kur'anin pranverë të zemrës tonë, që me Kur'an të lulzojnë zemrat e tona, që me Kur'an të knaqën e të ngrohën zemrat e tona, e jo me padrejtësi e me zulum, i cili, e cila padrejtësi dhe zulum shkakton humnerë dhe gjehenem. Për kësha Kaliu, radiallahu anhu, gjdo e rekshilon të shok të vetë, edhe gjithë umetin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe ju thonë të, kur të bjen shi e të futësh në ndonjë kopsht, ndalu dhe mendo. Se kënë ndalu dhe mendo, sepse mendimi në kopsht të ashton imanin dhe besimin dhe Allahu të zëvëgjel, ta kthel mendjen, ta qetson shpirtin dhe thonë të t'i largon brengat dhe dhimbjet. Por në themi kryesisht që meditimi dhe mendimi rreth krijesave të Allahut Azza wa Jall besimtarit ja shtojnë imanin dhe besimin. Lusim Allahun Azza wa Jall që këtë pranverë ta shfrytëzojmë të mirat e Zotit, ta shfrytëzojmë në formën dhe në mënyrat që është i kënaqur Allahu Azza wa Jall, ta shfrytëzojmë duke shfrytëzuar tokën, duke mbjell atë që të marrim dhe të përfitojmë nga risku halal e jo nga risku haram. Lusim Allahun Azza wa Jall që Kur'anin ta ban pranverë të zemrës tonë, që të na mundson që të jetojmë me Kur'an, të përjetojmë dhe shijojmë imanin me Kur'an, që të na mundson që edhe fjalët e fundit të kemi me Kur'an, ashtu siç është i kënaqur Allahu subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أكيم السنة صف تفرون المزفيت مسلين إزبرسيرا مسيوش edhe gjëmat liqe a njash të kenë kujdes në drejtimin dhe radhitin e safeve. Afroni me zvete, mos linis brastira me sjush, bashkan gjytin e safeve të gjamis. Bons u falni veç a veç. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين
أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.